Përshëndetje. Quhem Fabi Hoto dhe jam një ish kolegjist i Turkutozal Tiranë. Programi mësimor i kolegjit, si dhe studia vazhdueshme për të marrë pjesë në olimpiadat ndryshme të matematikës dhe fizikës, më dhanë mua aftësitë e duhura, me të cilat unë në maj të këtij viti arrita diplomohesh nga Universiteti i Minnesotës në inxhinieri aeronautike dhe astrofizik. Falënderimi veçantë shkon për bordin e të shkollës, si dhe mësuesit tanë, të cilët, pavarësisht se nuk e dinë, kanë lënë gjurmë të thellë në formimin e karakterit tonë. Zbresit të rritë e maturantëve do i thoja të synojnë sa më lartë, sepse si që shihni, kolegjistat janë kudonë për botë. Përshëndetje nga Minnesota.